Kjo është dashuria. Është dashuri, me quhet dashuri. Këto janë groshët këtu tek bujtina fantastike e bërë nga dashuria, me shumë dashuri, me mbështetjen plot dashuri të qeverisë. Buk misri me gjithë, nga vërë, edhe thanat e përpunuar atë libres. Pra ta që thonë, s'ka bujësi në libër, në libër bujësia është në shpërtim. Gëzuar dhe shrejtë. Gëzuar. Ajde një vizitoni këtë bujtin, këtu është kryedhepër. Do t'ju qoj në një informacion dhe nga fjetja. Po për momentin, kaloni mirë.